Tirana ka lënë pas ditët e vështira të tërmetit dhe i është rikthyer jetës normale në të gjithë kryeqytetin, ka filluar normalisht procesi mësimor, ndërkohë që stafi pedagogjik dhe psikologët kanë punuar me nxënësit për ta kaluar këtë moment. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Velia ishte mëngjesin e sotëm në shkollën Kosova, ku u theksoi se Tirana ka nisur rimëkëmbjen. Sot është ndjerë pak si dita parë shkollës, pas një shkputje prej gjithë historisë së tërmetit dhe gjithë fazës emergjencave, kemi rifilluar shkollën. Rekomandimi çdo psikologu në botë që mbas një fatkesi natyrore, sa më shpejt rifillon jeta normale, aq më shpejt rimëkëmbet një qytet. Kështu që pasi kemi mbyllur palestrat që deri dje u përdorën si qendra emergjence, sot janë rikthyer nxënësve. I shkolla ime vjet është shkolla Kosova, shoh që përveç një dy mungesa të gripe vestinore, shumica dërmuese e nxënësve ka ardhur në shkollë, ka filluar ora parë, sa razilja e orës parë dhe do të doja që kjo zile orës parë të ishte një zile kujtese që jeta vazhdonë, që ne duhet të fokusohemi në rutinën tonë, në normalizimin e gjendjes në Tiranë. A i tha se edhe në ato pak shkolla në kryeqytet që nuk janë hapur ende, do të merremetohen deri në fund të dhjetorit. Sot do të vazhdojmë jo vetëm me riparimin ato pak shkolla, jam i sigur që ka ende problematika me remetimet vogla, do mundohemi që në ato pak shkolla që kanë ende këto punë, ne t'i mbarojmë deri në fund të dhjetorit, që pastaj viti i ri të rifilloj dhe aty, po mbi 90% shkollave në Tiranë, ne kemi filluar regullisht mësimin, dhe pastaj për shkollat e tjera do t'jemi gati për t'u hapur në janar. Velia i nënvizoi se një nga pikat e buxhetit të ri është ai për ndërtimin e shkollave të reja, ku një vëmendje të veçantë do të kenë zonat rurale.